Ndërë shikues, vëllezër dhe motra, selam aleikum, mirë se shihemi. Jemi sot në emisionin e radhës Koncepte në Peshore. Do të flasim sot për këshillën. Të gjithë nga ne kemi nevojë për dikë që të na këshillojë. Gjithmonë kemi pas momente të rëndësishme që donin të konsultoheshim me dikë. Dikush i cili na këshillonte sinqerisht. Dhe vazhdimisht ka pasur në jetën tonë njerëz të sinqertë që na kanë këshilluar, qoftë prej familjarëve, qoftë prej hoxhallarëve, qoftë prej shokëve besnik. Ndërsa sot në kohë disi më ndryshe është pozicioni i këshilltarit ai i cili po merr pikë, i cili nuk është më institucion shoqëror, por se është institucion publik, duhet të paguash për të marrë një këshill. Po këshill e cila jo detyrimisht është një këshill e sinqert, po këshill në funksion të interesit diçkaje. Dhe për të kuptuar më gjerë për këshillin e sinqert, edhe sot kemi hoqën nderuar Hoxhën Islama. Hoxha Amrik, mirë se vini. Aleikum selam, vllajë, mirë se gjej. Hoxha, si thash në hyrje, diferenca mes këshill të sinqert dhe këshilltarit i cili paguhet është ekspert i një fushe, po jo detyrimisht duhet të jetë i sinqert. Një përkufizim mbi këshillën e sinqert. Faleminderit Allahun, e falenderojmë vetëm për ndihmën e falë. Kërkojmë dhe sinqerisht të përgjigjej për këtë hyrje të rëndësishme që më ndihmove të japi një kohë më rëndësi edhe të vet rrjedhës emisionit, nga se me të vërtet shumë gjëra që në të kaluarën kanë funksionuar si rrjedh normal shoqënore, tashmë janë kanë kaluar disi të materializuara dhe kanë marë karakter interesi, fatkeqësisht. Dhe ndërto është këshilla që nisi njëtë kimë nëjë për të vazhdimisht. Është interesantë të vëllajler që këshilla në gjuhën arabe i thonë e nasiha. Kështë të pejgamberi e dinu nasiha. Nasihat mi e dhonë dikujtë. Edhe në gjuhën e rëndum nga ne përdorim. Nasihat. Edhe të këne përdorët? Po, a përdorim me siguri. Nasihat mi e dhonë dikujtë, me këshilu diken. Këshilla në gjuhën shqipë më te për ti nglon si një lloj porosie, fjale që ti me të do me përmirësu dikën, me ndihmu dikujt, me mësu dikën e kështu me radhë. Në gjuhën e fesë, domethënë kjo nasiha e ka një kuptim interesant, pikërisht ato që ti aludovën të sinqeritetit. Dhe nasiha, kur thotë pejgamberi e dinun nasiha, feja është nasiha, çka nuk kupton? Është sinqeritet që nuk pranon mashtrim. Pa nasihat pas sinqeritet nuk ka. Është thjesht një komunikim me një palë caktume në mënyrë të sinqert dhe të vërtet pa mashtrime dhe pa lojka. Andaj pëtëm pejgamberit limen në raport me kë është kënë nasihat. Thalin lah, u një rësule, u një kitabi, në raport me Zotin, në raport me pejgamberin e ti, në raport me libën e Zotit, në raport me udhëhecët e muslimanëve, në raport me musliman përrisi e kështë më ratëpët. Me gjërat më të rëndësishme të ke filluar. Andaj përbol gjdo kuj për tyne është një nasihati. Andaj nuk është tjerë veç me dhonë këshil, po është tjerë të ndërtosh raporte të sinqerta, të vërteta, pa lojka dhe pa mashtrime. Dhe nëse e këthim në nivel njërzor, atëre dhe e bashkojmë mes kuptimit gjuhësor të gjuhës shqipe që ne e kuptojmë dhe ati fetar, dhe me të vërtet një definicion i mrekullueshëm, jo në kuptim shkencor, apo akademik, po thjesht një definim i thjesht këto me rënjet lirë, po dhe këto kushtimisht, që e kuptojmë ne me lirëshëm, e që ka të bëj me një fjalë, me një porosi, apo veprim caktum, që e ndërmarim karshin në kujt me qëllim të përmirësimit, plotësimit, mësimit, koreksimit e kështu më radhë, dhe gjitha këtu i bëjmë, më honë, sinqerisht, pa ndonjë interes dhe pa ndonjë përfitim. Tërkoq, në këtë periudhë ku ne jemi, ku do të minon individualizmi, njerëzit as nuk, po themi, e shfaqin nevojën për tjetërin, pas nuk shfaqin të gatshëm për të këshilluar, për të ndihmuar dikë. Realisht, në çdo shoqëri ka nevojë për këshillues të sinqert. Çfarë vlere ka ajo realisht edhe në ditët e sotme? Vlera e kësaj, domthonë, vepre që po flasim që për të, padyshim se ajo derivohet nga shumë burime. Për ne është më rëndësi burimi fillimisht sheriatik, fjala e Allahut dhe fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pastaj edhe dobi tëra që mund të realizojnë jetën e përshtatshme të njerëzve. Në mjaftollën e nderuar se Allahu xhallahu ala nga tërësia e njerëzve ka përzjedh njerëz që quhen të dërguar. Pejgamberi Allahu xhallahu ala. Detyra e tyre kryesore ka qenë këshilla. Do thotë detyra e njerëzve më fisnik, më të përzjedhur ndonjë që kanë ardhur. Njerëz më të dashur të Allahu xhallahu ala. Detyra e tyre kryesore ka qenë të këshillojnë njerëzit. Andaj sa nga ata kur i drejtoheshin popujve të tyre me këshilla, ata refuzonin popujve të tyre. Por ashtu saktum. Çfarë thonin këta pejgamber? Walakinnakum la tuhibbun an-nasihin. Mirë, po ju nuk i doni këshilltarët. Ata që ju këshillon ju nuk i doni. Ju doni lajka, ju doni mashtrime, ju nuk doni sinqeritet. Andaj këtu është problemi. Andaj mjafton vlerë
të kësaj vepre, kush e ka bartë këtë vepre? Kush ka qenë realisht ai që e ka luajtur rolin e këshilluesit në esencë, pejgamberi Allahu xhallahu. Pra ata këshilluesit më të mëdhenj, më të sinqert dhe më të rëndësishëm. Më të vërtet, më të rëndësishëm. Prandaj kjo është me një aspekt që e jap kësaj vepre vlerën e madhe. Gjithashtu Allahu xhallahu në shumë vende në Kur'an flet për këtë koncept që ne po flasim për ta, mjafton që të shërbehemi me një sure, e quajtur sure Al-Asr. Dhe atje kemi përmendur tek bashkëpunimi këtë sure, po edhe kësure mund të përmend edhe tek shumë koncepte tjera nga sa është mëndur të jetë gjithë përfshirëse dhe shumë domethënëse. Mund nxjerrim për sa shumë gjithë të vi. Andaj Allahu tha innal insan wal asr innal insana lafi khusr. Betohem në kohën, njeriu është në humbje. Është në humbje. A thu vallë çfarë shkakton ti këtë humbje? Pse është në këtë humbje? Allahu vazhdon me tutje për të treguar se kur nuk është në humbje. Illa alladhina amanu wa amilus salihat. Përveç atyre që kanë besuar dhe bëjnë vepra të mira. Andaj, shpëton besimi të shpëton nga humbja. Veprat e mira të shpëtojnë nga humbja. Vetëm kaq, kjo është ta plotësosh veten tënde. Kjo është ta plotësosh veten tënde. Është individuale, brenda shpirtit. Individual po. Mirë po, nuk nëse njëri ka vetëm çështje individuale, sado që të jetë fisnike, nuk garanton shpëtim. Shikoj sa kjo është e rëndësishme. O të tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Pastaj ata vazhdojnë që ta plotësojnë njëri tjetrin pasi që kanë veç hyrë në procesin e përmirësimit dhe plotësimit të vetvetes, ata tashmë i drejtojnë njëri tjetrit për ta plotësuar me procesin e quajtur tawasau, këshillohen ata mes vetave. Ata këshillohen mes vetave. Prandaj këtu Allahu xhallahu ala çartas përmend se shpëtimi i njerëzve është pikërisht tek këshillimi i tyre ndër me vetë. Në anën tjetër nga vlerat që dhe rëndësia e këshillës është se nëse nuk ka këshill, këshillim mes vete, atëherë ka përhapje të shumë veseve të këqija. Mjafton hipokrizia. Aty ku nuk ka këshillim sinqert, çka ka aty? Ka lek aty? Lek. Ka show, ka. Bade, ka aktrime, ka. Aktrime. Ka munafiki, dyftërsi, fatkesisht ato. Dhe ku ka dyftërsi, dihet ashtu si ku do të shkrapon. Ne kemi një për sinqeritet. Prandaj kush është ai që më së shumti njihet këshillon? Nëse e merr me përqindje kështu, pritej ato. Nëse morrësh mëna ditës, sa kemi qenë me të vëgjë apo. Do të thonë me eminuar mund të shkojnë në 100 këshilla caktuara që ata i detojnë kanë gjatë ditës apo. Qoftë me mësim, qoftë për edukat, kujdes në rrugë, sipasish me kët, merre kët, do duhet kjo për të armën me dhjetra, saqë nga njëra ne si fëmijë na dukshin bezdeshme, do të ndalësh dikon apo mirë po realisht a mund të thuash se prindi të këshillon për me të rënduar, për me nënçmu, absolutisht. Pse është njeriu më i sinqert në raport me ty krahasim me gjithë tjerët? Çfarë bën kët raport kaq të këndshëm? Sinqeriteti. Në nason duhet, në ndoshta kanë rreth edhe pak edhe nganjëra më emocionale, ndoshta edhe zërin ngrit pak më raport me fëmijën, për çka thotë fëmiu nuk lënduat nga mënyra se si ndonë ai qos nga se nëse na don. Ai dashuria dhe respekti dhe sinqeriteti i japin kuptim këshillës. Prandaj shoqëria vëllai nderuar ngritet dhe ndërtohet mbi bazën e sinqeritetit, i si realisht nuk mund të manifestohet më bukur dhe më mirë se përmes këshillimit. Nëse nuk ka këshilla, ka dyftërsi, ka aktrim. Nëse nuk ka këshilla, të këqinjet bredhin rrugëve, në atë kuptim, dhe ata mund të jenë zëri i shoqërisë, ku tashmë mund të tërhiqen të mirët. Nëse nuk profitojnë nga ky teren në cilën të mirët nuk janë prezent. Po, nëse nuk ka këshillim, atëherë krahas të këqijave që përmana, është një keqë rrodhës manipulime. Manipulantët dëshmë keqë përdorin, domthonë mungesën e zërit të këshilluesve, edhe bëmërzit të dushmë në këtë rritim, dhe ata tash manipulojnë me masën gjithë, manipulojnë me fëmijit, me rinin, me të tjerët, duke përhapur ide të dëmshme, informatat të rajshme, e kështu më ratë. Pra ndaj, manipulimi është një instrument për shkatrimin e shëgjërinë, fatkecisht. Dhe qëfar i del për balë ti manipulime? Këshillime. Këshillime gjithashtu do tëtë është një nga mënyrat më efikase për të arritë bashkëpunimin dhe shoqënor. Nëse i dishmi mëson të padishmin, i vjetri e këshillon të riun, gabimtari merr mësimet e duhura nga i devotshëm, andaj çdo kush e plotëson njëri tjetrin e kështu me radhë. Andaj është rast ideal dhe është një mjet ideal për ta funksionalizuar bashkëpunimin ndër shoqëror. E të mirat shumë të rëndësishme që realisht arrijen
përmes këshillimit. Ndërkohë që ju përmendët një hadith ku profeti sallallahu alajhi wasallam thoshte që këshilla së pari është për Allahun dërguarin e tij, për udhëheqësit e tjerë. A mund të ndalemi në disa prej fushave të rëndësishme me të cilën duhet ta shfrytëzojmë dhe ta përdorim këtë lloj mekanizmi që është këshilla sinqert? Po, unë përmenda që nësiha është përmenda në raport me disa, po më kushtim është palë, edhe pëtën shok tjetër, o i drugore Allahot, në raport me kene duhet kështu të nëndërëm raporte. Ta, me Allahon, me pejgamberin, me kështu. Ato e në tema tjera, që nuk duhet ashtë të zhvendohë si përmenjen nga tema jonë, po këthena në dy kategorit e fundit. Ta, për udhëhecit dhe për muslimanë në përgjësirën. Se për këtë udhëhecësve, duhet të ketë një komunikim të mirëfillt mes popullit, mes të udhëheqërve dhe udhëheqësve. Jo vetëm ky zë të ndëgjohet në aspekt kur duhet për shembull kritikuar apo protestuar kundër tyre, apo kur duhet aplauzuar për disa të arritur të atyre që ato shpalosin në kohë të zgjedhjeve. Por më vetëm këtë, ankesa dhe militantizëm që mbështet këto dyja janë ato që realisht ndoshta janë më të theksuar dhe më të spikatura në parmodhe. Ka shumë forma tjera që ne mund t'i këshillojmë ata. Këshillimi fillon fillimisht nga përkrahja ty në projekte të mira. Jo çdo gjë që vjen nga udhëheqësi mund të jetë dëmshme. Jo, nuk absolutisht. Në esencë duhet vije ajo që e dobishme. Mund të ketë kaq prodhime dhe mund të ketë kaq menaxhim këto gjëra të tjera. Por në esencë një udhëheqës mundohet që me ofru të mirën për popullin e tij. Në atë mirë që ajo ofron, shikon edhe pjesën e vet përfitimit të kjo diçka tjetër ndoshta. Edhe diktaturat kanë një minimum pozitiv që funksionon në shoqëri. Andaj ne duhet të shikuar edhe në këto anë. Nga njëre, për shumë, në veçanërisht në popullë i onë, kam një, për më nëjë kështu, një rezervë në këtë drejtim, se kam frikë se ne nga një loj zhgënjimi, po kalojmë në një loj, dhe më honë, pesimizmi shkatëruas, nuk përshojmë asë gjithë mira. Dhe skepticizmi që së pranon asë gjithë që vjen nga... Asë një loj të mira që vjen nga qeveria. Dhe më nëjë që nësër një që e mirë, duhet përkrar. E pra më shiko këtu të njëtë ashtë në Kosovë, kjo taksa që është vë domë në shtetë të Serbisë, me gjithë dalimit partijake, popullë e ka përkrahur, më në kështë spaku, pra sa është ma, në kondë një anketë për këtë qështje, mi për spaku për mes reagimeve ndihet një, tonë kjo është e mirë, kjo është e mirë. Ndoshta, kështu udhëheqësi më lehtë e kalon presionin që mund të vijë nga anë të tjera, nga se populli këtë po e kërkon, populli këtë po e përkron, e kështu me radhë. Dhe shumë të tjera, sa ka pas projekte të mira, ndërmi gjithve, mirë po kanë intervenu vijat partijake dhe kanë dështuar si projekt, apo, ndërsa ne duhet me përkra projekte mirë, pa mërin nga kush vije. Dhe kjo është mënyra se si ne e këshilojmë, domthonë, udhëheqësin tonë. Në këshila është lloj përkrahje për te. Nuk është këshila vetëm dikur kur ti do me përmirësu atë, po këshila është edhe një lloj zë i përkrahjes për te që vazhdo neve këtu na kjapën, e kështu me radhë. Do thotë, nga se ti kur e përkra për të mirë, ti e tregon se, përderisa shkon ti mirë, ne jemi me ty. Ne po të këshilojmë që të vazhdo shtu. Nga se në momentin kur ti largosh nga vija mirë, ne kemi mekanizma të tjerë që përdorim me të kthyer në rrugën e duhur. Po përderisa ka reagim pozitiv, pritet që dhenë të kundërt do të ketë reagim negativ. Këtu pastaj edhe kashi udhëheqësit për shembull, në çdo nivel duhet të shkohet te përshkallëzimi i këshillës, jo te radikalizimi i ndryshimeve. Popullit nga njerë heshtin, pastaj për gjë madhore. Pastaj shpërthejnë për gjëra banale, po them kështu kushtimisht, të thjeshta që s'janë aq të rëndësishme, shpërthejnë dhe pastaj kjo kauz nuk është afatgjate, qase nuk i mban njerëzit arsyeja dalën rrugë kohë gjatë, për shkak se s'javlin për këtë ndoshta sakrifikojmë deri në këtë mos. Dhe pastaj ky z i protestës let fikët dhe let shpartallot dhe let përqat dhe kjo pastaj mund të jetë inkurajim për udhëheqësin që të kalon një lloj mendimallësie, një lloj arrogance dhe të fikën zërat e këshillimit. Atë dua të them që kërkohet që të përshkallëzohet apo nëse vret shkelja e parë më një të reagohet. Kjo e para dhe gjithashtu në reagim të jenë të kujdesshëm kush po reagon. Për këtë arsye duhet të reagojnë Akademia e Shkencave, për këtë arsye ata janë aty. Domthonë shkencëtarët, dietarët, njerëz të mençur, profesorët, shoqënia civile të organizohen, gjithta mund të kenë rol konstruktiv në përmirësimin e performancës së qeverive të udhëheqësve, duhet këtë ta bëjnë ata. Dhe jo të shikojnë interesat e saktuara të ngushtë ose përfitimet apo ka fond apo s'ka fond e kështu me radhë. Po thash fillimisht të jetë e sinqert. Për hir të Zotit,
dhe pastaj për hir të popullit dhe të mirëqenies së përgjithshme duhet të angazhohemi të gjithë së bashku. Nëse kemi aktivizim sinqert dhe funksionim normal të kategorive të caktuara shoqëri, populli do të jetë i fundit që do të tekthemi me ndonjë rrugë. S'ka nevojë. Ka se ka të tjerë që realisht nuk flajnë për të arruajtur këtë popull. Çdo kategori ka përfaqësues të vet që e bën dhe më dinjitoze pastaj kaos. Tjetër, kjo përfaqësues e popullit jo vetëm ata të zgjedhurit përmes votës, që janë deputetët në ndonjë qeveri apo në parlament, mirë po janë edhe vetë halka të tjera të shoqërisë, halka të tjera të shoqërisë, sindikata shoqëria civile, me tjetër. Akademia është shumë e rëndësishme apo. Akademitë në përmendje të caktuara kanë rol të madh. Elita e shoqërisë, elita shkencore, elita akademike e rëndësishme, nuk duhet të heshtë, ajo duhet të ndërhyjë në çdo udhëkryesh ku shoqëria nuk din ka çan bën. Madje e kam përmend në disa takime që kemi pas edhe këtu në Kosovë, kur janë bërë aktivitete nga organizata të ndryshme jo qeveritare për luftën kundër terrorizmit, ekstremizmit, radikalizmit e formave tjera të këtyre problemeve që janë të dhunë që janë tashmë bashkore. Dhe në disa prezentime e kam cik këtë, kam thënë, ne po flasim për një koncept që nuk kemi të unifikuar çka është ai realisht apo. Nuk po dim çka po luftojmë. Unë po luftoj diçka që ti nuk po lufton apo. Ti po luftoj diçka që unë nuk do ta të luftuar. Prandaj mendoj që para se të kalojmë tek lufta kundër një dukurie, ne duhet që të unifikojmë rreth spaku premisave elementore të kësaj dukurie. Për çfarë bëhet fjalë? A jemi të unifikuar në elementet themelore të kësaj dukurie? E si ta bëjmë këtë? E kemi akademinë. Et nacional akademia reale është opton shkencëtarësh dhe në akademike, cilë është ai ekstremizëm dhe ajo dhunë që neve si shqiptarë na bën dëm. Apo se rrezikojmë realisht. Po, që realisht ne rrezikojmë. Ata kanë mekanizme të tyre të hulumtimit, të studimit realisht. Edhe ata na ofrojnë. Nuk do të detyrojmë që ajtë sikurse libër i shajnt, që nuk kontestohet. Amba spaku e kemi një referencë, e kemi një vend kthim ku dikund ne mund të kthehemi dhe mbi bazën e saj të ecim përpara. Kjo është rol i akademive. Që të japin shërimet e duhura kur publiku ka paqartësi, që të japin udhëzimin e duhur kur publiku është në mjegull. Mi pa akademi tona fatkeqësisht nuk paluajnë këtë rol konstruktiv, jam aty për të mbyllura në disa hulumtime të brendshme, por ju edhe aktive në jetën e përditshme. Unë jam për atë që të aktivizohen këto elita akademike, qoftë akademi si institucion, po qoftë të tjerë elitar akademik që nuk janë pjesë akademisë në kuptim administrativ, por janë elitar të këtij vendi. Ne kemi influencë në shoqëri. Sa kemi doktorë shkencë, bojnë studime, hulumtime, përkrahen me fonde të ndryshme për to. Nëse me gjitha këtu ne ofrojmë këshillën, edhe për uhec, edhe për gjeveritate, për çdo kandidat që kanë për këshillë. Dhe mendoj që ky është aspekt shumë i rëndësishëm me fushë rëndësishme e këshillimit që ne duhet ta aktivizojmë. Pastaj kalojmë tek këshilla e niveleve tjera, sikurse këshilla familjare të njëjtëtit, burri e këshillon gruan e tij, gruaja e këshillon burrin e saj e kështu me radhë. Sa e don Zoti që leuale këtë ndërvepim bashkëtor. Shumë e don Allah që leuale këtë apo. Shikoj sikur të kanë hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thotë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, Allahu i qeshet në formën që Allahu ti takon normal, Allahu i gëzohet kur një burr zgjohet natën me ufal dhe e gjen gruan e tij. Por ajo është disi ende në gjumë të natë, dhe ajo pak me disa pika ujë nga pak edhe ngritur, ngritë me ufal apo. Këtë komunikim të këtij këshillimi nga sa vlerë e madhe me ufal natën, ngritur dhe falu, e dën Allahu xhallahu ala. Dhe në atë mosha që Allahu i qeshet këtij veprimi. Edhe kundërta kur gruaja bën këtë veprim për në burrin. Andaj kam përmend disa herë vëllëndruar e lërë që nuk duhet komunikimi ndër bashkëtor të jetë komunikim zyrtar. Kur gruaja ka problem me fëmijë, nuk dëgjon, tash interneti autoritet më i lart dhe ti çesë fëmijën apo. Si një listë detyrimesh ku po standarda dhe gjithsesi ditë vetëm dhe nuk komunikojnë. Kaq, nuk ka më tepër. Domthon, kanë për autoritet burri ti intervenon. Kanë për xhep, për kulit, nxirë kulitet. Kanë për shërbim caktum shtëpiak, bukë edhe tesha këtu më intervenon ti grua. Si komunikim institucional dhe jo duhet me kompleksoj, me kont. Këto janë çështje teknike më nëna plot, çështje formale. Këto bashkëpunojmë, pejgamberi ka fshi ka sulmë tinë kanë. Sprish punë apo çështja apo. Me po ideja është që a këshillojmë zëti. Nëse gruaja, për shembull, në kohën e pejgamberit son ka ndodhur kështu lëndrua. Burrat kanë dalë mëngjes, punë, normal apo. Gratë kanë bënë punë shtëpisë, kështu ka qenë kultura së kohave. Dhe kur kanë dalë burrat nga shtëpia, gratë çfarë kanë thënë? I nderuar burr, i durojmë uris dhe vargnis, po nuk i durojmë xhenemit. Kujdes çfarë po bëni në shtëpi.
ose na mbush një bardh haram i lutem. Kjo këshill, në sosh kjo përkryer për burrin që nuk është presion të kërkesave familjare që pastaj atyre kërkesave që prish me çka do qoftë. Është një spund të një motivimi më për të kërkuar halalën dhe për çka do të sjell, elhamna, e ke sjell pak diçka, ndoshta nuk na mjafton, ndoshta nuk na pëlqen, ma kemi halal. Kështu bashkëpunim. Edhe burri me gruan, nganjëherë tek këshillon gruan, po më duket që këtu ke kërkesa pak më tepër. Lutem, unë pak koston. Jo për diçka, jo pse po mëlim se mirë ke burrin ndëruar. Do të mbahet. Çka sorte bukur që komunikim për ta ruajtur buxhetin, për ta ekonominë e shtëpisë, për ta menaxhuar si duhet, pastaj më u këshillu për fëmijët. Do të thotë burri nuk është mjaft prezant me fëmijët e tij, gruaja do të më këshillu. Ti po kalon kon punë, ti faleminderit shumë për te që po angaroj për neve, por nuk na duhet aspekti material nëse i humbi fëmijët. Të lutem ti është më prezant me fëmijët. Me këshillu. Edhe burri gruan për fëmijët është shumë e tjera me këshillu. Gjithë mund të burri për shkak të habitat dhe mos të jetë ndoshta i kujdesshëm për familjarët. Nuk viziton nënën, babën, nuk e ka thirr vllahun moti. Gruaja është më thonë. Që sa se konte në Europë. Që sa të babën nuk e qenë. Shikoj këtu janë thjeshta, po kanë shumë dikën e përditshme. Pra një këshilltar në distancë që i vren dhe i përcjell veprimet e tua dhe edhe burrit më thon gruaja. Edhe burri i habit shumë ose pis. Shko atë nuna pa krye. Po të se ke punon, thëra, a ke thirr motrën? A ke thirr tezën? A ke fol me hallën? Do bashkëpunojmë në lidhje farfestore që këtu të këshillohemi mes vetë. Këtu kanë shumë për këshilla. Këtu jemi shumë të mangët Allahu na fal. Jemi shumë të mangët në lidhje farfestore. Në këshillim të ndërshtet mes vetë apo. E pastaj kur dal nga kur fëmijët shohin prit duke u këshilluar mes vete, edhe ata realisht e marrin këtë kulturë të këshillimit ata. Këshillohen mes vete, e marrin këshillin nga prindet ata. Pastaj ta bartin këtë kulturë në shkolla, pastaj nga shkolla këtë kulturë në rrugë, në raporte mes njerëzve. E tërë shoqëria të jetë në funksion të këshillimit. Çdo kush nga kënd vështrimi i tij dhe çdo kush nga kompetenca nga përsëria e tij. Kush një shkurtë shkurtë të vijojmë përsëri në pjesën e dytë. Mirë miq, përkthehemi pas pak në pjesën e dytë, mos u shqetësoni. Dërmi që jemi rikëthyrë në pjesën e dytë, po flasim për këshillën, këtë institucion mjaftë rëndësishëm dhe mjaftë nevojshëm që mbi gjitha duhet jetë e sinqertë. Hoqë, në njerë ngutemi për të këshilluar dhe për dënë opinione dhe për dënë dhe për të bërvrejtje. Mirë po, si çdo gjë tjetër besoj edhe këshilla ka ato reglët e veta shëriatike me cilat duhet ndërtohet për të qenë pastaj brenda kufive të sajtë e sinqertë, cilat e në disa për regullave të këshillës. Regulli parë, në ndërruar i lerë, që duhet të kemi më rëndësi, është ta që kemi huaj nga fillim, sinqeritetit. Nga njerë këshillojnë për revanshem. Në tim ke këshillu mu, e ta shumë për me kaldu që da te kine me përshillon të këshillu i ty, apën. Nuk këshillë e sinqer, por të revansh, apën. Është le hakmarja nga njerë, apën. Ose, për shamu, dikush këshillon dikën nga zilija. Nuk ka si t'ja shfaq një t'met, apo ose si ta tregon e përsin ndaj ti, e tash e bën këtë për mëshillës. Se njëri është shumë perfekt, nga njëri e dinë të bën këto lojë është të rrezikshme. I sinqert, për i të Allah gjendohar. As një interes, as revansh, as në qmim, as përbuzje. Vetëm pse për hir të Allah duhet me të pa që i më mirë. Kjo është më bukur. Kjo është ajo që duhet të gjen. Andaj i tha për urmë nasiha. E dinu nasiha. Kërkon pak sforcim me veten se e gjithmonimi të gatshëm po që të jemi tërësisht të sinqertë. Kjo kështu. Këtë më qenë kështu. Ka ndodhë nga të parët tonë, në ndajet e ty në nga njëra, i ka thonë dikujt, për shumë, ti ke qenë aty kushtimisht hoxha i ndajes, dhe ka thonë, ajde falë pak diqka, në të regot, është në këshilla parë. është ndalë. Ka ngritë kokën prapë, është ndalë. Ka thonë, ata të përnishme kam patë përrybe që spikutuat hoxha që me thonë. Kemi këtë, po, nga njëra këtë dine, s'po din me dime, jo, a i ka din mjafë që me thonë. Dhe ka fillu dikura, i ka ndin se vete ka hesht. I thonë, qarë ndodhe, për këtë fjerim ka shkurt, ka shumë mendova. Jo, tha, nuk mendova për shpër të thamë. Po mendova pse të thamë. Apo, qëfar të thamë e dhja, po, ka mjaftë. Po, pse po ja thamë këta? A jam i sinqertë? A ma zvalë tash pse duhet me dëshmu vendin ku jam mullë, që nësës flasë ju së mullim këtë vend mo, për shambull? A është për t'jo vërtetuar aftësit e mija që ju i dini kush jam mune, tash t'jo vërtetoj, a ka shumë aty, a ndaj dirë se i regulohet gjitha këtu i preashtua dhe eliminova, nuk pa ta mundësimi fillu. Pra me sinqeritetin ka vazhdimisht i betejt brëndshme që duhet t'jetë endezur. Andaj të shikojmë, a ki për i t'Allah Gjellewal, apo a ki për... Shekau, kjo është smunja brëndshme e shpirët e zemrës. Allah, andaj dhe sot nuk kanë shumë efikasitet, nuk po kanë shumë ndikim këshilat
apo për shkak se mungon sinqeritet, nuk kemi as shumë sinqertë. Por para njëri me një fjalë ka ndryshuar njërin nga mëkatori më i madh në devotshëm ka po. Sa fjala, sa këshilla, sa libra, sa gjëra. Diçka nuk po funksionon këto. Nuk po them që vetëm kjo është problem, ka shumë probleme tjera. Po ndodh që një nga problemet është ose kjo. Sinqeritet, sa më sinqertë. Do të ngjëra flasim për një temë, po e kemi për ta dëmtuar dikën, për ta qortuar dikën, për ta poshtuar dikën fatkeqësisht Allah na ruaj atë. Ka se njeriu mund të dikon me poshtu gjatë përmes këshillës fatkeqësisht të jemi të sinqertë për Allah xhallahu ala. Sinqert. Të zhveshemi nga çdo tendencë. Çfarë do kufte? Asgjë, vetëm të pa më mirë atë. Për shkak se pejgamberi as më ka thënë la yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk ka besuar drejt askush nga ju. Derisa të mos ia dhe vëllait të tij atë që do për vetëm. Çfarë do për vete? Të jem mirë, të jem gjennet, të jem i këndshëm, e po, dy Allahët në këtë. Nëse motivi i këshrimit nuk është kë, nuk ka së njërët atë. Dhe nuk ka rëzultat të buë. E dyta, që duhet të kemi parasysh të këshila është, që të kemi njohuri para që po këshilojmë. Nga ne përshamu dy kërë mund të bë një veprim që nuk është veprim i keqë, po unë nuk e di që është i mirë, nuk di që po bëj kështu, nuk e di. Po. Dhe këshilla ki frikë Allah mos e bëj kështu. Gatajse, bën, nuk prish punë. Nuk ka diçka të keqe. Andaj kanë domon para se më kështu të vërtetohemi se veprimi i caktuar me vërtet është i keq dhe të vërtetohemi për nivelin sa është i keq. Ase këtu ndodh dy probleme. Ose kena problem me legjitimitetin e veprimit. Nuk e njohim as legjitim. Dhe mund të mendojmë se nuk është legjitim dhe të futemi në aksion për ta. Gabimisht. Gabim. Ose për shembull në rregull është ai që nuk është legjitim ai veprim, nuk duhet apo po jo me kët intonacion që ti po godet nga se nuk jam vlen, nuk është as shkeli rënd kjo për shembull. Ose nga ndër kundërta. Do të shpak me ngrit këshill nivel pak më të ose shkeli, më duhet kjo rënd. Atë është mirë, do të që mbas sinqeritet, këshilla është e kërkuar nga rregulla e këshillës së dituria. Të kesh dije për këtë që po këshillon. Ose këshilla para çka ke dije, mos del jashtë kësaj. Mos del jashtë kësaj. Edhe sot njerëz i shet duke kështuar, unë kam dëgjuar kështu, po më duket ja. Nuk mund të them përmirësu mu. Me hamendet tua ose unë me hamendet mia dhe me ndoshta paragjykimet e mia, jo, me dije. E kam dëgjuar hoxhën filan duke thënë këtë vend kështu kështu. Në bazë të kësaj unë konsideroj se kjo mund të jetë gabim. Shumë e kështu po me dije që të ketë një referencë këshilla jote. Pa referencë nuk mund të këshilloj askënd. Pasi në vend të dobis mund sillin pastaj dëmtë mund të konflikt debate pastaj sa ai pastaj mbrohet e ky pastaj e ka probleme e rënë vetë di edhe pastaj pa dije fillon të mbrohet të ka një debat steril në shtyrje më tepër se në një diskutim në dialog të frikshëm se kemi folur për tendën të kaluara na andaj duhet të pas dije për këtë çështje pas dije po pa ishte me dije një humir pastaj shko i kam vënë disa njerëzve në këto situatë. Kur është dikon duke bërë keq, veprime që kërkojnë gjykim. Do të thonë ka veprime që kjo punë është kështu, kjo punë të shpije këtu, duhet të më gjyku. Mos gjykoj ti apo. Ti transmetoje problemin te hoxha më i afërt. Ai nje filonin. Thonë e kam pa filon duke bërë kështu. E kam dëgjuar duke thënë kështu. Çfarë thua ti që është ky? Ata më thanë që ti do të dush më këshillu. Donë gjithmonë duhet të kthehemi tek një referencë më e besueshme. Pastaj hoxha ose vetë e merr iniciativën. Ose për shkak të mos falti për këtë fare. Ai do të vijë në gjumat tonë, unë e përmendim tërthozën hyjt bafën. Që ai nuk lën dot fare, po porosia e shkon. Për të gjetë kanalin më efektiv të transmetimit të këshillës, se si do shkojë. Gjithsesi, domthonë, andaj duhet të shikuar në referencën autoritative për të këshilluar. Ose ai referencë të jetë e inkuaduar drejt për drejt, sikur të thonë këta hoxha, ose ti referohemi kësaj referencë saksisht, kështu ka thënë hoxha. Ka se nga njëra ne referohemi për gabimisht. Më ndodhë djurë dhe herë, më dhe ndëruar e lirëm, që të më thinë një palë, të jadojnë përgjigje. Dhe aja, tash kjo pala, të akumëtën këtë përgjigje, diku tjetër që realisht kam pasë më shpajtime. Duke keqë përdojrë përstaj dhe referenës. Po, duke keqë në transmitu, po tamë, duke keqë transmitu, së tamë duke keqë përdojrë, po duke pasë me të mirë për ta. Dhe më thirë pala të dhe njëre, apo, thotë, hoj, kështu ka thonë, tash, ja, unë e kam për këtë për pjesën e mbetur të interpretimit dhe të përdorimit të kësaj përgjigje për çështje të caktuara unë e kam përgjigjes për këtë çështje. Andaj tek sigurisht më rëndësi që referenca të jetë e sigurt
autoritetit dhe të përdore si duhet, me dije. Këshilla, me dije, jo pa dije. E treta që është më rëndësi tek rregullat e këshillimit është timi të kujdesshëm për kohën dhe vendin. Ka një njëu mund të jetë për shkak të situatave të ngarkuara. Nuk është momenti i duhur me këshillu. Le pak, mbavon. Mbavon. Nuk është momenti i duhur tash me këshillu. Ka sa në atë moment është i ngarkuar, është i hetuar, mund të eksplodon, do të lëm rahat. Dhe mund ta keq kuptojë dhe mund ta patjetër. Aty mund ta ka dhënë momentin mund të dukesh ti nuk e do të mirë ti kipënoti, nga se ashtu e perceptojnë në situatën që gjendet. Dhe prit pak qetësohet ai pak, i thuhet nga njëra pastroj ambientin, le të klima më e përshtatshme, apo që nat klim pastaj të pranohet këshilla. Vendi mund të jetë i papërshtatshëm. Publiku në afërsitë të, për shembull, ti kthemi bashkëshortëve, është e rënd për shembull për burrin apo që gruaja më jone këshill caktuar para fëmijëve të tij apo ka fësit ka... Cënohet autoritetit. Cënohet autoritetit dhe... apër. Ose dhe kundër ta përshamull, nështë burri me folë diqka për fëmit që gruja s'ka ditë mundësit me ta para fëmiva. Kase ke e ullë autoritetin e nënës dhe e arsueton rebelimin e fëmit dhe në nënës fatkesisht. Në nga njerë kështë mund nga bojmë. Nuk e bëjmë ka qëllimesht, po nga bojmë. Përshamull me thonë, që ka ju ke lëshu fëmive ka qëtej për lej fëmit pak rahat, përshamull. Dhe ata më kuptu që tash më tja... Dhe si figu pasaj që dhe këllinë... Pasaj që apshenu që ti për të pranë, edhe vetë baba tha që për të pranë, ti jemi të kujdeshëm, po, këshilla, po, jashtë atyra, jo në mes e tyne, jo kur ata jenë prezentatë. Nga njëre mund tje situatë e tilë që e bënë një reagim të caktum që për ta që tensionu situatën, se po të vazhdojnë personin të caktum mund me e tensionu shumë, atin, intervenon ti për me ullë tensionin s'pa ku kaq. Po procesin e këshillimit duhet vazhduar pastaj me tutje që nuk ishte rregull, nuk bën kështu. Ti për ishta. Ekstrem rad. Andaj duhet me pas kujdes për thash për kohën, ti me të kujdes edhe për po edhe për vani. Prej këshillave që po më rregulla që duhet pas parashyte tek këshilla, është e fundit që mund të bëjmë këtu, është që të kujdesim për prioritetet në këshillim. Për prioritetin e këshillim. Personi caktuar mund të ketë një varg shkelesh apo. Dhe të kujdesim çfarë tjekum tek ai, për çfarë ta këshillojmë. Për shembull, ai mund të jetë person i cili me prindësh të vrasht shumë, mund të jetë person i cili ndoshta në shoqëri qesh shumë, dhe mund të jetë një person i cili për shembull nuk i ka lidh tojetë listët e këpucës, për shembull, thosh, ditë pak i, ditë së shambull, po, tash, adem, po mëne, nuk të po betja për listët ati, kura i ka të shkelje të kuptan, të këpërnë të tje, për. Ati, renditja prioritetë o shumë rëndësia, për. Do të me kuptu se kam e fillua, për. Në njëri, për shambull, ka për me besimin në Zotë në Gjendevara, për. Në ku duhet të insistuar që aji të fillua me pime dorë në djathë, se keq po pime dorë në majtë. Në regullë, kjo është, unë e këshilova. Si të kështi popim me dorë në majtë ose me dorë djatë, nërsa aji nuk beson falë në gjendevarë. Disa gabime e kam borimi nga disa mangësi po, që duhet vërejtër mangësit për të nëshuar. Nësa të evitohen, këto përmërsohet rrëdhimisht, si kurse përmërë shumë bukur. Andaj, edhe këtu mund të ketë gabime, për këtë arsye si regullë është temet të kujdeshëm për prioritetet. Apër. Edhe një mësa me shtu këtu barëndësi, nështë të përmend në pikët e para, po duhet të veqenë si pikët veçant, duhet të shikuar në këshillimet që a jemi kompetent për bërë këtë këshilla për nga njëre. E si jeti kompetent? Nuk je kompetent. E pare ishte dija që thash, këtu mund tje dija, po mungon kompetenca. Nuk jeti kompetent me këshillu këtë, nuk jeti kompetent. Dhe në momentin kur ti te kalon kompetencët tua për të këshillu dikan, mund tjetë e dëmshme, mund tjetë e refuzushme. Pra nuk sikur, a jam unë kompetent për të bërë këtë qështje? Jo. Përndaj, pse unë e të klasë për këtë qështje? Unë mund të njërëm diku që është kompetent që aji me e përdur kompetencën e ti për të bërë mirë. Po ju unë të kyqim dhe e përden këtë proces nga se ndoshta nuk më takon që të flasë për këtë qështje. E kështu më ratë. A ne këtu e njësa për regullove që duhet pasë për asyush në momentin kur ne dëshme me e këshillu dikën. Dhe kjo është shumë e rëndësishme nga se nuk funksionan procesi i këshillimit pa këto regula. Dhe ne duhet kështu ta konceptojmë këshillën. Jo të mjaftojmë vetëm atë motivin, unë duhet më bo mirë. Po mësh, edhe më bo mirë, ka regula. Edhe me ti si të rëmisot. Andë e respektojnë regullat, pas taj kalet e këshillimit. Dhe pikrisht,
Meraku hoç për të qenë këshilla sa më efikase, sa më e dobishme tek personi cilët i përcillet këshilla. Duke qenë se jemi në një kohë ku dominon show, veçanërisht me rrjetet sociale, like pafund, share, publicitet, që shpesh shef njerëz që mbështeten veprime të caktuar, po a janë ato mbështetje reale, suporte të vërteta, të sinqerta? Pra në këtë merakun si të jetë këshilla e sinqert, po dhe efikase? Çfarë do na sugjeronit? Fillimisht dua që të kujdesni për rregullat, këto janë më të rëndësishmet. Pastaj ka edhe sa mjete që realisht i ndihmojnë funksionimit të rregullt të këtyre rregullave, të këtij procesi që të kurizohet me sukses. Ato mund të jenë teknike anësore, po kanë ndikim të madh. Për shembull, për të pas kredit të personit caktuar me këshillu, duhesh paraprakisht me ofru shërbime të caktuara. Kondë një nevoj, kërkes, plëcoja, krya nevojnë cë kumë. Pastaj, si për të afituar zemën, si për të ndërtuar i komunikim. Pa tjetër, për shambull, në ndodhë që nga njëre në familje, për shambull, djali besimtara, apo vajzë besimtara, kam problem me prindit, ata nuk falen, për shambull, nuk krymë shumë obligime fetare, dhe tash vetë, si me e këshilu prindin. I them fillimisht, nuk është me këshilu prindin, nësë të ki varësi të vërzush me ekonomike për ti, apëtën. Qëfar ke bëti, apëtën? Puna, angazhau, sjell diçka te shtëpia, po kontribut. Shpesh mundohet të vendos autoritet fetar në shtëpi, po a, nuk autoritarisht të kontribuon asgjë, është i varen komplet pedikujt. Mendoj që nuk ka kërkë rregull. Nuk po them që tash dush me dalë me, kanë nuk je student. Nëse s'ke mundsi, nëse s'ke mundsi të ofrosh shërbim ekonomik, material, ofrosh shërbime tjera me sukses hatash në shkollim, dëshmoje se ja ka vlerë me investu për ty. Por në shkollim s'jemi të theksuar. Në punësim si jemi kërkon. As punë e shtëpis nuk krymë si kërse duhet. Duhet nështë a bomba nga punë e më ardhë, e këse njësa punë që ne këna pofëm si me i kry, apo, a i me i kry, e pasaj një themi, duke vëndot këmë me këmë, bomba nuk duhet me bu kështu, feja ka ndalu. Nuk mund nështë ato. Realit nuk ki kredibilitet për këtë qështë. Duhesh me fitu, duhesh të kesh kredit. Ke pas sikur se e kartela, apo shkon tek aparati kur të fut, ti koti fut ato rregullat, i përmban këto rregullat apo numrat e pasvordit edhe shifrën edhe sasinë. Po depozituar diçka. Po nuk del asgjë, s'e nuk e depozuar asgjë ti. A dikur më thot, unë këto rregull i kompletu. Po, a ki depozit? Kredi, a ki tek njerëve? Duhet të kemi kredi tek njerëzit. Shikoj për shembull Allahu xhallahu ala para se më thon pejgamberi thon, ftojnë besim 40 vite ishte investim këtij depozite. Sa që i thani sinqerti, i vërtetit, t'i sërën, kur asë njëra gjithmon ka qenë në kryet e proceseve për dobin e shëshnis, ka marrë pjesë në konferenca, në tubime, që realisht është diskutu për shëshnina, gjithmon ka qenë kështu. E, kur ka thunë një kredit ma 20 vjetë, pas e allo i tha, delta ashtu ajo që... Pa, kishte kontribut në të shëqëri, me cilë në basaj dhe... Pa normal. E këshiloj. Si ki me pas ndikim të këshëshnia, që s'ki kontribut, veq i barë shëshnis, ose e familjes. Kontribua, angazhau, ne si besimtar, praktikant, duhet që timi shumë aktim shoqëni, jo të izolohemi, timi shumë të integruar, të bëjmë vazhdimisht kontribute për kësaj shoqëni. E që në fund të themi që realisht apo vreni që ne po kemi mundësi me kon, më të zgjatshme të mësim, më të zgjatshme në punë shoqëni dhe kjo është dëshmi se namazi nuk pengon. Përkundazi, forca jonë është namazi. E kjo është edhe më e mirë, më efikase. Po ku e dëshmonte që namazi ja ke poharë apo? Raport me Allah, kjo diçka tjetër apo? Po njerëz më po gjëra praktike në jetën e përditshme. Dhe kemi shumë forma të këshillimit të heshtë që mund të bëjmë. Nuk është këshilla sikur se mund të paranojnë këshill vetëm me fjalë. Jo, këshilla ka me vepra. Nuk bën asgjë. Kryin veprën, njerëzit marrin porosinë. Dhe kjo këshilla e heshtur, këshilla më e mirë mundshme që mund të mendohet. Nga se nuk nxit debat, nuk ka lëndim, nuk ka asgjë, nuk ka investime të caktuara. E bën njerëzit shojnë, bëhu model. Andaj investo tek njerëzit që të kesh mundësi nesër të t'i këshillosh atë. E dyta që është mirë me pas në këdërtim është që nga njerë edhe ende me shku për te këti investime. Për. Jo të investim në shërbime, në plësim të nevojave, kërkesave, t'jesh model, imazhi mirë, e kështu mërat, jo vetëm kaq, për nga njerë, mund tjetë atë me do një dhurat, para prake, jap një dhurat, ku marrë me vizitu, pa kapton zbut zemrat. Pastaj mund të jetë një mundësi e mirë që më dhon këshilla. Është para mëna për shembull, mendikon që realisht ka acërim të raporteve
apo dhe nuk flet asgjë. Ora, më që dërgoni hedhje. E thënë ato. Ti po e para pregadit që në takim dashëm vetëm të thuash atë që kinder më thonë. Dërgoni hedhje apo. Kanë mund të jetë një selam, fillon të ka përshëndet. Këpët ke për ty, këpët ke si a je mirë. Vetëm ti që krijon të njëri një fallë apo gatishmërie për të marr prej ti diçka të mirë pse ai ka veçuar me pyetje, ai ka veçuar me dhuratë e kësaj bote. Pa, e shikon si vlerësim dhe këshillën edhe ndihmën. Dhuratat janë shumë rëndësishme për ne. Njerëz i duhet dhuratat apo. Njerëz i duhet dhuratat. Edhe çdo nivel njerëz i shkëmbejnë dhuratat apo. Për shkak të forcimit të raporteve, për shkak të rregullimit të raporteve, për shkak të përgatitjes së njerëzit për të shkëmbyer mendime e kështu me radhë. Atëj dhuratat janë rëndësishme. Prej asoj që ndihman, realisht, funksionimin e këshilës, kur plëson regull, është edhe t'i bëhet në një vizit me njëri autoritativ. Pra nëse t'i shkën të filan njëri, ose t'i filan shokëme e këshilu, më në tjetë e nëllë, nëse mërë hoqen, me veti, në kënë dënu a borë, ma ke prutë të në kitë njëri të shpijia. Për shambull, ka njerë që kanë hoqelarë që kanë andrë me i panër, ka dëshi shumë e pasë, ti e kësit hoqen, ti ma kësit hoqen. Ajtash do. Është gatshëm pas të pranoj. Dëgjon se tash hoqja ka ardhur për hit hoqjes apo thon. Atë kanë ndonjë rast të konfliktit për shembull, me shku dikush, të tjerë nuk ka falë. Absolutisht. Tash letë kopën këtë javë. Kur e bën hoqjen, ato tash më kushtuava. Tash i them këtë javë. Nuk më javë. Atë domun kanë autoriteti, vizita autoritetit apo ndryra ti në proces mund të kryjm punë, mund të kryjm punë shumë të do të thonë. Dhe ndoshta për tjera që është më rëndësi shumë është edhe përzirë me njerës. Përzirë me njerës. Por rrimë e ta, bonë muhabet. Unë nga njerë të thamë njësa njerës, kur rrimë e shumë me shokje tu, nuk do të që veç për fejme folje vlamë. Fani për sport, fani për shkollim, fani për gjatë caktuma, që rrënisht të normalizohet raporet. Në të ishme tjesh me ta, nda shqecimet, gëzimet, kohën me ta. Ama jo për shambu, sara ta shpritin këj, ta shkur vjanë, dhjetë, kom në thomë më spinit duhan, falin namazin, këto e në regullat, nëma që ti bukur që po i thuate, mirëma, më stjetë komunikimit i vetëm me ta, këshilimi, ose në familje për shambu, komunikim edhe të këshilimi e rëzyrtarëve, me që kur kam në i mësim me uadhen, ose këshil, flet me ta. Mirë po që nga njëre në një film me këshirë bashkë, po me përbatje të mirë, mesaj të këndshëm që është i lejuar, në një ligjërat bashkë me në gjumë, me do në reaktim, në një darkë dikon, përziju me familje dhe, përziju. Shumë është rëndësishme. Unë i këmëton shpeshe edhe në gjami, i këmëton apër. Është tërshme, jo islame, një një ndoshta 10 darka me ngrën me shokët e ti, vene ndryshme edhe qarus, dërso me familje ti ka arru, kur ka do nështë një shëtit e rrugës me vokë, është tërpë kje punë apër. E që duhet me balansu. Po, njëri kanë për shoqni, kanë mirë po, duhet që në këtë shoqni të zë vend, të nëzim familje njëriut, përziju me shokë, përziju me njerës, përziju me familje, përziju me të afërm, ju vetëm përzirje rastesh, kur ka vdekje, kur ka gëzim, kur ka nevojë të saktume, nga sa aty mo, nësa aty në përzime, aty mo që kam betet për neve. Përzirje nërma, pa asë interes, asë kemi vdekje, asë kemi gëzim, asë kemi asë gjënë, rëndamt, dalim pim nga një kafe. Kjo shumë e afran njërin me tjetërën, kjo shumë mundësën që të normalizohen raportet. Andaj edhe kam përmend që dalja për shembull e musliman praktikant në me kry punë në rrugë për shembë ec kur dikush është ekonomjekër normalizohet situata. Pse ka po këtu ka po aty. Mali, më po nëse është në xhamia ndjen diçka si shumë uje ose për me shamia. Ato janë motat. Janë prezente çdo kohë, janë prezente çdo kohë. Po më jo aty ku nuk duhet, po brenda kufive janë aktive shoqëri, janë prezente. Po përzihen, duhet normalizuar. Normalizoja, sa më tepër e normalizon, tani është edhe aq më të pranueshme më pas. Jemi më të pranueshëm dhe më mirë pastaj funksion raporti mes edhe e kemi më të lehtë edhe këshillimin kur ti vi rastet të japat mundësia. Ne këto janë mjete me rëndësi që i ndihmojnë rregullave që të jetë në fund e suksesshme këshilla. Kur zoti shpresoj për këto këshilla në funksion të këshillimit sinqert. Faleminderit se pyetë zoti shpresoj. Dorë miq, këto ishin minutat e emisionit sotëm folëm për këshillën, këtë mekanizëm mjaft të rëndësishëm i cili edhe pse është institucionalizuar dhe është burokratizuar, nëse mund të themi kështu, mbetet i rëndësishëm duke qenë i sinqert, mbetet i dobishëm dhe pa atë nuk ka as aplikim të fesë, po se as dhe zhvillim të shoqërisë. Zoti shpresoj që na ndoqet mirë ta kapshim. Selam aleikum.